Ky vendim, i cili u morë me njëherë pas vendimit të shpisë barë, tregoj që nuk ka pavarësi as mendimi, as veprimi dhe as vendimarje në Evropë pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do vazhdojnë të tjenë lokomotiva kryesore e perëndimit. Kështu që jemi në këtë pikë. Tani Dritan, edhe për diçka tjetër do më ndoja ta diskutoja me ty, se e di që e largë dhe s'duhet të marrë shumë kohë. Koha në fakt të dha sërish drejt. Gjykata e Hagës ka kërkuar, ka lëshuar një urdhër arresti për Netanyahun. Si e lexon këtë vendim gjykatës Hagës, pasaj do dalin të reperkusionet që kjo do sjellë? Tërë, këtë vendim unë e shofë në dy aspekte. Aspekti parë, dersa pra gjykatave i pranoj kërkesën e prokurorisë, do të thotë që ka prova të mjaftushme atë që kemi thënë gjithnjë, që ka genocid, ka krim lufte, ka krim kundër njerëzimit. Dhe ka masakër ndaj një popullsie civile të pambrojtur. Pra kjo u vërtetua, gjithë ajo që thoshim, e kemi thënë gjithnjë, e ka thënë edhe një pjesë e madhe e njerëzimit në këtë, po askush nuk pranonte derisa vendosi. Kurse e dyta, aspekti i dytë është që djerë e me vendim gjykate në kërkim nga gjykata Hagës, për këta do të thotë që nesër neve do të kemi një ulje të mëdhenjve në tavolin për një marrëveshje sigurie të veçantë. Për arsye se të mos harrojmë që kjo gjykatë është e njëjta gjykatë e cila ka shpallur po me të njëjtin vendim edhe Putinin. Po, e vërtetë. Dhe normalisht duke shpallur edhe Netanyahun, pra aliatin kryesor të Bashkuat Amerikës, normalisht që ka cënuar të Bashkuat Amerikës. Dhe nesër Haga po më thua ka cënuar SBA-n? Absolutisht, sepse Netanyahu është aliati kryesor i Bashkuat Amerikës. Po. Pra Izraeli është kryeministri i Izraelit dhe Izraeli është, si më thën, një aeroplan mbajtës së Bashkuat Amerikës në lindjen e mesme. E qartë, e qartë. Dhe në rast se do të arrestojë ai ose do të cënojë siguria kryeministrit të Izraelit nga një gjykatë, siç është gjykata e Hagës, cilë Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e njohin, atëherë i bëhet kemi cënuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nesër kjo gjykatë mund të lëshojë rreth fjalë të arresti edhe për çdo lloj zyrtari tjetër të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe për këtë arsye jam i mendimit që është bërë ky vendim edhe politik. Në politik mënyrë që po mundësi nesër palve që të ulen në tavolinë, kur të ulen në tavolinë, të rregullojnë edhe këtë çështje sigurisë dhe të dalin nga kjo fletarrest të dyja palët, pra si rusët edhe izraelitët, të barazohet nesër. Të barazohet nesër dhe po thua që në një ulje eventuale gjykata mund të rihiqet nga këto urdhër arreste? Gjykata mund të rihiqet nga ky urdhër arrest për shkak të një vendimi politik të mëdhëve nesër, pasi mos harroni që kjo gjykatë varet nga Këshilli i Sigurimit të OKB-s, pra në rast se nesër në Këshillin e Sigurimit të OKB-s do të vendoset dhe do të firmoset një paqe midis Rusisë, Ukrainës në bashkëpunim me ndërmjetësinë e Shtetit Bashkuar të Amerikës, Kinës, e gjitha këto automatikisht do të rregullohen edhe pjesët e tjera. Dhe në moment që vendoset paqe, normalisht do të hiqet fletarresti edhe Putinit, por kur të hiqet fletarresti Putinit, normalisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të kërkojnë të heqin edhe fletarrestit të Netanyahu. Dhe në këtë mënyrë, krimet për të cilat janë evidentuar dhe që i ka bërë Izraeli do të bëhen nul. Për këtë arsye është bërë tashmë ky vendim. Domethënë, arsye pse është bërë pikërisht që kur të ulen nesër, nuk është se është një mesazh që vjen për Netanyahu. Si e parashikoni fundin e luftës? Se shumë komendator, do më thonë, daljen e këti fletarresti e ledzuan si paraimrim për fundin shpejt të luftës në linjën e mesme. Jo, unë nuk e shof si fund luftës në mesme, si në linjën e mesme dalja e këti vendimi, për arsye se pjesa me madhe vëndeve të linjës mesme dhe kryesisht aliati kryesori i Izraelit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk e njofin gjykatën penale në Hagë. Pra SBA-ja nuk e nje. Nëse Netanyahu do të shkojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jo, SBA-ja nuk e nje. Mund të shkojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pa problem dhe nuk mund ndalohet. Nuk ka asnjë lloj problemi. Edhe në shumë vende tjera të Azis mund të shkojë, edhe në shumë vende të Amerikës Latine, pra jo të gjithë e njohin. Nuk është ka një pakicë vendesh që e njohin dhe jo një shumicë vendesh që e njohin. Në të gjitha vendet e Evropës njihet, pra i rrezikon ardhmën në vendet e Evropës dhe kjo ka qenë edhe një nga arsyet kryesore për vënien e kësaj, për shkak edhe të asaj që ndodhi kohët e fundit. Pra në Evropë ka filluar një luftë e brendshme midis fashizmit dhe drejtësisë, ku një pjesë e Evropës me në krye Gjermaninë, për shkak të atë kaluarës, Gjermania ndihet fajtore për atë çfarë ka bërë ndaj popullit hebre në kohën e nazizmit dhe tashmë ka dhënë mbështetje pa rezerva për nazizmin e ri
nazifashizmin e ri që Izraeli po bën ndaj Palestinës. Pra palestinezët janë duke paguar atë çfarë gjermanët i kanë bërë izraelitëve, i kanë bërë Beni Israilve ose i kanë bërë këtyre jaudive në kohën e Gjermanisë naziste. E qartë, e qartë. Orbani tha që e ftoi Bile Netanyahu në Hungari sot. Orbani është tek Hungaria është tek ato shtete që e njeh këtë gjykat. Po, kemi Hungaria është ato shtete që e njeh gjykat, por kanë gjë që nuk është i detyrueshëm, pra çdo shtet që e njeh këtë gjykat nuk e ka obligim ta ekzekutoj këtë vendim. Po, pra është në varësi të vendit nëse dëshiron ta ekzekutoj këtë vendim ose nuk dëshiron ta ekzekutoj këtë vendim. Cili është mesazhi politik mendoni ju i Orbanit kur bën këtë ftesë publike një dhënë më një herë pas daljes së urdhër arrestit? Unë mendoj që Orbani ose është tallur me të ose ka dashur të thotë që hajde të merremi vetë, pra të të bëjë ndërmjetësin edhe për këtë, pra në rast se e fton në Evropë, do të jetë vendi i vetëm në zonën e Evropë dhe jep mundësinë vetvetes për të bërë ndërmjetësin në çështjen e lidhjes mesme. Unë kështu mund ta lexojmë. Pra dritan po thua që nuk është se ka, nuk është ndonjë sinjal ky që paraqiton ndonjë fund lufte, është thjesht një, le të themi, një vendim që do duhet nesër kur palët ulen tavolin për çështje dakordësie dhe le të themi marrëveshje. Unë jam i këtij mendimi, pra nuk mendoj që kjo prek çështjen e luftës aktualisht, mbarvajtjen e zhvillimit të konfliktit atje. I vetmi vend i cili ka mundësi ta prekë mbarvajtjen e zhvillimit të konfliktit atje, për momentin është vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vetëm ato mund ta zgjidhin dhe kjo, ndërkohë si e parashikoni do të shkojë gjëja deri në datën 20 kur të inaugurohet presidenti Trump? Nuk do të kemi ndryshime të mëdha, do të vazhdojnë këto përpjekjet e Izraelit edhe për të arritur për të krijuar sa më shumë mundësi në Liban, për të krijuar sa më shumë mundësi në Gaza, do mundohet sërish të bëj të vazhdoj pastrimin etik në veriun e Gazës, kur nga tashmë nga 300.000 kanë mbetur 200 dhe në këto 50 ca ditë që kanë mbetur do mundohet të përzojë edhe ata 200.000 banor palestinez që kanë mbetur në veriun e Gazës, ta shpallë atë zonë të pakthyeshme, për arsye se do ta shpallë të gjithë atë zonë territor ushtarak, pra nuk jep mundësinë civilëve të kthehen dhe nesër ta aneksojnë. Pa, ky është qëllimi kryesor i tyre, ta aneksojnë këtë dhe pastaj aneksojnë këtë, pastaj të mundet ta aneksojnë edhe pjesën e Bregut Perëndimor, ku edhe atje kanë filluar luftimet dhe edhe atje deri tash kanë shpallur tre zona si zona luftarake për momentin, pra zona në cilat civilët as mund të hyjnë dhe as mund të dalin, nga ato zona ku ka përplasje me armë, por në të ardhmen shumë shpejt edhe ato zona do të shpallin zona ushtarake dhe ku do të detyrojnë gjithë civilët të largohen për atje. Pra Izraeli po vazhdon planin e tij për pastrimin etnik dhe për grabitjen e territoreve, për marrjen e territoreve. Ndërkohë fati Netanyahu po më thua nuk është se do ketë fare ndikim ky flet arresti që ka dalë. Domethënë është thjesht jo vetëm mesaj... që do ketë ndikim flet arresti që ka dalë, por Netanyahu do arrijë edhe të vazhdojë të qëndrojë pushtet sidomos pas aneksimit të veriut të Gazës, për arsye se po i jep gjithë shoqërisë izraelite ata që ata e kanë ndërruar prej kohësh. Kemi një shoqëri izraelite të indoktrinuar në nazifashizëm, të cilët gjithnjë kërkojnë dhe kanë kërkuar me dekada që të marrin territorin e Gazës, të marrin territorin e Bregut Perëndimor. Dhe në rastin e Netanyahu ju a jep këtë, atëherë ai do të shifet si perëndia atje dhe nuk do të rrezikojë asgjë. Është e njëjta gjë, shikon në krahasim rastin shojmë me marrjen e territoreve. Sot Putini po lufton për marrjen e territoreve në Ukrainë, pavarësisht se luftës të tij që hyri pavarësisht arsyes për të hyrë në luftë, për arsye se u cënuan popullata ruse atje totalisht që jetonte, por ky territor njihet si Nova Rosia dhe këtë territor e ka pasur dhe ja ka dhënë për herë të parë Rusisë Katerina e Madhe. Dhe Rusia më pas e ka humbur këtë për shkak të marrëveshjeve të ndryshme të Leninit edhe të tjerave që kanë ndodhur gjatë kohës Bashkimit Sovjetik. Dhe në rast se Putini e kthen këtë sot, a mund mendoni si mund të shifet Putini? A pra do shifet edhe ai si Katerina e Madhe? Pra do thonë nesër Putini i madh, sepse i ktheu një territor po, të cilin e kishin humbur me kohë. Të njëjtën gjë do bëjnë edhe izraelitët ndaj Netanyahut, pra ta shohin nesër se një Netanyahu i madh, i cili na dha ter na zgjeroi në territore të cilat i kishim ëndër, por nuk kishim mundur t'i merrnim. Kështu që dritan kjo s'do të prodhoi asnjë efekt, se ky ishte edhe pak a shumë edhe qëllimi i pyetjeve që të bëra, ishte kënaqësi që të kisha.